Unikujem se nisë në apartamentin të njësë, të një këtë trasin një qipë fantastik. Ata janë prej shumë vitesh të martuar, 12 vjetë më sak, kanë 4 fëmi, por i kanë quar në fshat atje jetë ngordin për bukë, sepse kanë vendosur që këtë fitrita kalojnë të dy vetëm. Pure grua, mishë thua, Albano Bogdo dhe Cubi Bogdo! Në duar trokitje, më pëse i pritë pas më trokitje. Gjithi qifti për e gjithat intro. Ajë. Dhe zgjatoj, do të kurrat. Edhe këta të mbiemër, madje. Do të kurrat të mbiemër. Do sundi çokë kokë. Sa prego një imet kaj. Kok mas. Dëgjoti, oti, dëshkuesi publiku. Dhe zgjatoj, pse zgjatoj? Dëgjoni më vëmendje. Jo, le, nuk do, faleminderit. Shikoni, me që kemi ndoar të kide. Tani e kam shumë sinqert, Albano këtë periudhë ka kaluar vërtet një tremujor të vështirë në temi, por për dashurinë e madhe që ka për skenën, nuk ka munguar në asnjë shfaqje, do dua një ndoar të kide shumë fort, sepse energia juaj e bën Albanon më të mirë, edhe duke largon nga skenë. Okay? Faleminderit, faleminderit. Okay. Ka që ishte shëndoshur është për si, no, po s'kemi që bërë. Hajde! Albano, këtë vit të ri. Hajde Albano, hajde. Hajde se do festojmë tani. Do të kaloni vetëm dhe në qetësin tuaj. Hajde. Oh. Cupi, ja, për ty vit të ri është fest që duhet kaluar me njerëz. Ai, jeni gati ai? Gati, ajo, gati. Ajo tollmaja, ato kulaçat ato, i kam gati ato. Gati, gati, po hajni karuzon njerëz si fillim edhe pastaj. Po karuzon thashë takim në mbasorës 12 natës. Po jo, më jo se na ambëlson një herë, na ambëlson. Aha. Dëgjoj, më sill çka ato hakorat ato. Ja, ja, ato po marr tash ti. Ta shtroj njerëz, bëjmë vit të ri kështu vetëm se ka lezet valla. Hmm. O të keqen. Oh. O të keqen. Oh. Jan super. Bjerë një fik ta pres. Se e shek shu ti edhe. E të duke mund si legend pastaj. Jo mor jo, ja e sola. Tanja ka mund fik se si fige televizorin fare, mos u shojm fare se na mërziten këto humor apartament. Për vitë rrit lek. E kam lënë kështu pa zë. Ama niqe fare si figurë të Dela Juldeta ta shpifajmë ato. E kam lënë pa zë, letëria ashtu si figurë sa më merr çmendje. Ala, ka marr një aktor, kështu që bën se Ilaçian. Si si ko si si si. O papasysh, o papasysh. Ama sa ishte i lezetshëm. I lezetshëm ai ku e ka lezetshmi ai? Po ka lezetshëm. Po papasysh, po papasysh. Lezetsh ka nisi deficienci, bësi grua gjithmonë. Ç'është ai more? U, si del si grua. Njëri si bësi grua. Ua. E. Çuça. Shiko, këta janë të mirë me thënë të drejtën, po se që kanë marrë një, more... Këmoj. Êshtë një, ja. A te jonën? Unë e kam qef atë. Bo, unë dha kur dela jo... Dhe shumë e shumë më ndje shpati. Albano, të ludem shumë tani se po më gjelozon shumë. Po më gjelozon të i maset. Bo, që kjo kur është ajo? Jenë të rezi apo jo? Ata aktor televiziv janë nashin, nësë mundi qykojmë nga pamja. Jo, jo, e tepër, dështë ajo, e tepër. Ja piqi këto salaminit se këto janë super. Të shi. Dë gjo, shiko të është se këj vit, iku si iku, ha? Të shi, ja ka mundësi të mbajmë qikë qëtësi. Fike dhe telefoni fare, fike telefoni, mos ta marrë njëri telefon. Po jo, mo jo, jo se na marrë njerëzit në Europë. Po më plasi mua për njerëzit, fike telefoni, rrim ratë shpin ton. O, oh, Albano. Fike telefoni, rrim ratë shpin ton. Mirë, ja po e vë në silencio. Uare, uri se fike, u e vë silencio, thot. Ta fik fare, fare? Fare, fare, fare. Wow. E, a ma se më meraj, na meraj, na meraj tolja i kushur i rjot. Bo, bo, bo. Si ku e kam burin e nënës, morë, vëlla, më shbërsi burin e nënës. Hamo, ok. Qash, a i më merë në Skype biles. Të moroj për vitëri. Një palat largë ka shpinë më merë në Skype. Sigur jeton në Tajland. Amo, të ashtë i Albano mos bëjë kështu tani. Dua qëtësin ti me. Dua qëtësin ti me. Vjen tolja pastaj. E, na hynë me të djathën. Ju bëra këmë, thot, ju vej viti vaj. Tre që nga ka bërë këmë, a i nga ka vdek gjusë me fisit. Amo, o tani se nuk përmë të kemë qaj. Amo, të për vitëri për qefin tonë. Në Ljubit, jam qëtësi. O goca, kur ja ato kokoshkat, një nga një, jo këshu. O, Albano, një gjithë kam kuptuar. Tole, pse i thua kur aje ka emrin Juli? Më është fiktuar Tole, nuk e di. Që e gjemë? Po si që është ma, kali! Harove që e përbleme vetë kalin? Harova, u trëmba. Ka lezet kjo që cia, e në vetëm njerëzit tanë, janë a bezdi që ka o...
vit i ri me qetësi absolute. Janë si urist në sfond. Juli dhe Eliona, shkoni për vizite kushërira juaj Cupi. Vitiri është festa juaj e preferuar. Ka lezet. Po, po, ka lezet, qetësi. Dhjetë, në, tre, shtatë, qashtë, pesë, katër, tre, dy, një, ora, dy më dhjetë, gëzura, një dhe për të tjetë. Njerë për të vizit, Juli dhe Eliona në dy më dhjetë ratës. Gëzura! Ata kanë ardhur me këmbën e djathtë. Le të gëzojmë të gjithë së bashku. A mirë se na erdhët. Mua, mua, mua. Ja mirë se na erdhët. Mirë se u gjetëm gëzuar. Gëzuar. Albano, gëzuar. Gëzuar. Tole, erdhe, tole. Qëka që thot tole kjo? E thot shkurt prandaj. Gëzuar, gëzuar Albano. Gëzuar, gëzuar. Shëndet mbarësi për familjen tuaj, sa më shumë salam dhe Caruso. Po. Ulu, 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 ja, mirë se na erdhët. Ulu andaj, se kam gruan. Ulu. Se mos ndoshta po bëheshit gati për dalë dhe ju bezdisëm, a? U, jo, qysha, ku do shkonim ne? Jo, ne po bëheshim gati të izoloheshim, si në bunker atomik, si da filmi Lane 127, qa shaho, që po... Na erdhët ju. Unë kam ardhur sot edhe i përgatitur. Po. T'ju them diçka. Çfarë më? Që na thashë do vdesim me kancer. Ska pranver pa mimoza. Të vdesim. Ska stadium pa tifoza. Ska rini pa dashuri. Ti ma gëzofsh vitin e ri. Vemra ime. Vemra ime. I mavi tole, i mavi tole Albano, i mavi tole. E kam mësuar, ja mund të thosh edhe unë poezi, po është pa vënë se angrat këtu. E kam mësuar dy muaj. Tim sa tëm 7 kopila, po nejse s'ka problem. Ja mirë se na erdhët, oh, mirë se na erdhët. Mirë se u gjetëm, mirë se u gjetëm. Hajde, hajde me këmbë të mbarë se jeni po të parët për këtë vit. Gota skeni, gota, gota skeni, gota. Wow, e bukur, a? E bukur, a? Sa të bukur e paske, mor. Kusha ka dhuruar, pa mirë. Të shkoj të marrë një gotë. Jo, s'ka problem. E pim dhe me pip. Po nga që e kushurira? Urdro. 30.000 kokra euro ja kam blerë. A, ty të lumë. Ti dore legët apo shumë, ashtu si shmendojmë ne shumica. Më falë, 30.000 euro unazë, atë borgjin 400.000 lekë që më keni mua, s'keni më nga e një. Jo, është rrugës borgji, ma dje në sot kemi si edhe i dhuratë. Po, pra, dhuratë! Se unë, shpirë do aja, për shtia po t'ja japun. Jepja ti, zemër. Ma jep ti më mirë. Kjo kemi dhënë... Si u kemi dhënë, s'kemi përgatit. Ja, gëzuar, gëzuar, gëzuar për shumë vjetë. Faleminderit, të shikon, more, janë argjuar të shkretët. Ha? Jo, minë. Zërë se është borgji aty. Jo, jo, na mbajrë, jo, dua borgji. Jo. Jo, tani, jo, nuk fedhë. Qështë jo, zërë se është borgji. Nuk fedhë. Borgja dhe është lekun, gjallë është pako. Jo, të lutëm për ratat, nuk mund të këtë. Zërë se është. Hape more që në kasë një dhurat për ju, pa. E kemi gjetur, jeni nuk e di, se si të gjithë Europën dhe gjetëm te. Jeni shpenzuar. Dhe ju pëlqej pa fundja, me sigurt. Shif shpirt në betëm pa fjallë. E dia, gjithë Europën, ma me zore gjetëm. Është tolja me të shoqen. I paf sa bukur pa skandal. Mendova që t'na kishit gjithmonë këtu. Pa. Se ju mërë mali për ne, na keni këtu. Se ne shëtisim, dalim, bredim dhe si nuk mund të vim gjithmonë të. Si e tole, ja ku është. Si e shoqja toles, ja ku është. Ha? Mos ju marim në telefon, ja ku është. Tak zoni. Do të erdo shumë kisha një. Të jemi mi disjush gjithmonë. Është kontribut shumë i mirë, sincerisht. Do na kurseni gjitha ato lek për kivi. Do e dhëmë në bajnë dhe sa më kivi. Mu, zëmër, vim pak me mua, toalet? Po, nuk më shkohet në bajnë. Të shkohet, hajde, të shkohet. Po, së më shkohet. Hajde, caksa, të shkohet! Na falë. Të rëgohi unë, do dali me zorë, hajde. Na falë një pak se ne shkojmë dyshe në toalet, si vajzat. Skajqë. Jeni qifti lidhur, Po, po.
si pas kanë hapur këto. Çam i ke këta më? Ha dëgjuar se. Çam i ke gëzuar? Por se çka kam shumë të mirë. Pse më shumë të mirë janë? Shumë të mirë. Shumë të mirë. Jam Tolja, Tolja, Juli. Juli. Po më vjen çka ti? Pse çka? Çka? Mund të më thuash ti? Jo, mos më bëj. Mos më prek, po të them e to, se ti se të me njëpër! Prek vetën time! Vjeri murit, aty t'i vjesh murit, t'i vjesh, dhe me njërës i t'i vjesh kapur, se ka shumë të tem! Gjo mua, do të marrë fytyrën, do bem gej! Nga nga dhe mishata! Regu, të thonë burit subit, si e nga lama lartë e poshtë! Shpas ke qënë, mërë, ka shpas ke qënë, mërë! Gjo mua, gjo mua, gjo mua, mëse më ka pera, do, se më ka pera! Ata janë, ata janë njërës shturuar! Hajde pra zëmër. Shumë e bukur zërata. Tolle, faleminderit. Ishte një zgjatje, ska gjë, ska gjë. Faleminderit, shoh, më fal. Ti kemi një grua Tolles, Eliona, Eliona. Urdhëro? Eliona, Eliona. Ariana, po, Tolle dhe Ariana. Hajde. Shiko, hajde të them edhe diçka. Hajde të them edhe diçka unë. Amo, i ka ditë. Dëgjoj, kam mundsi të lutem shumë që të më respektosh. Ja se hapa unë. Ti respektoj. Ti më duken mua ata me një kështu të vogël. Ti walking tumor. Si ti tumora që ti nuk i shoh dot. Ne ama, hajde valitesh. Të lutem, prit, marrim pak. Prit, marrim. Oh, telefon. Është joti se? Alo. Tu zemër, zemër, zemër. Po ti Alban ose ai telefon mora. Po më hajde, hajde. Po hajde mi se të vini, mos shtëpia juaj është, ç'a? Kok të plak. Njerëz duam se festosh, hajde mi se të vini. Nuk duam. Hajde. O zemër. Po vari lesh, si më qen varr. Vi njerëz, ç'o problem ka? Po ti di si është Alban ose? Eh, ha, vi njerëz pas ma. Po mirë më hajt. Yeah, Kushurin të tu, erdhën. What's up, yo, mos yo, hey. Yo. Hajt, zbrit, por, zbrit. Ha? Zbrit. Po, hey, what's up, katunar, father, maka? Jas, u jep dak. Bisjan dhe Egi, është momenti që të bëni një super party në Shpina Aldanos. Më falj. Më falj. Kush tu binjeti? Kushurin nga Spanja, mu. Kujtë? Oh shit, I hurt my ass, motherfucker. How you doing, baby? What's up, motherfucker? Hey, motherfucker, how you doing? You having fun, motherfuckers? Really, man? Jan kushurin të Albanos. Po shu shu që erdhë. Shu shu që erdhë. Shu shu që erdhë. Hey, cousin, it's me, baby. It's me, baby. Do you remember me, baby? My love, baby. I am nipov nesmir, lale. Woo! Your teaser? Yeah, baby, shake it down. Boop, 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 boop. Tezja ime të ka ty djalë? Yeah, baby, yeah, motherfucker, how you doing, babe? Ka filluar të kuqen tezja, që kam... Hey, what's up, mother maka? It's my friend, baby. Po ti më një që plak. Ha, më t'ja rove, plak? Jo. Oh, po shoferën sa të rrume. E pse të dhe njohën, s'kam qëndo njerë me diabet në këndë, që t'vise në të rrume. Hey, mi kushori mu. Urdhëro? Hey, judge-i. Po që një halës, më? Qatë mirë. Që një halës, ti me ti? Nuk para bëhemi, më. Më shurit qëtate, ke prasish. Më paska bërë hala fëmi me vilësot gjotë, vilësot gjotë, se me t'i ku t'i t'i. Yeah. Yeah, who the fuck is this guy, man? Êshtë aji që bëndë, gjatë që vilësoni, kloni. Holy shit. Ulemi, ulemi, ulemi. Yeah, thanks, bitch. Hey, what's up, girl? You're shaking it, eh, babe? Yeah, babe! Ulluni, do s'jelin birra stela edhe për ju, ulluni! Zemër sa t'lezet që m'ta, po jo? Yeah, baby, we shake it down! O, grua! Urdro, urdro! Na paska s'jel dhurat dhe këta, po! Ma, me vërte! Dale ta shikojnë qik aman, qaf, qasht! Êshtë foto a qunit a alëstime? Super stela, father maka! Prej guri me bile jasht! E do të koke krevatit? Mbaje nga ana jote o zemër se... Se moj mbajti nga ana jote? Jo, po që më duhet ma unë kam ty, te koke krevatit? Po më bën qefin kotë.
Una sa qere ku këtise kam. Ja. Mund t'ulem pak aty me që sa të duash ti. Problemi është të bëjmë suaj tani. Rrisni shtëpi tënde. Hajde. Merrni ato birra. Ka fotografi me amerikanin. Fatë. Merrni birrat edhe duhet. Oh, fotografia jo. Kujdes fotografinë e tole saman se e kemi këtu. Të lutem. Don't worry. Të lutem. Da tani. Si u ka mirë? Mirë. Dëgjoj, desha të them vetëm diçka. Jepi më. Është shumë e thjeshtë, shumë e shkurtër, si tipurim për vitërinë. Fal, fal. Shqyrë që unë blobëm njërë të gjithë. Jepi! Oh! Tani, ajo që dhja të themë është kjo. Si që unë blobëm, në sekundë, do të shmblidhemi. Se? O capë? O pëse më plakë? Se më do trapi mua. O Albano, me që shpia ime, dua që brënda sekundit të më zbytheni nga shpia. Ndryshe, do marë pistoletën time që kam shirëbyrë 12 vjetë në Afganistan, do i vrasu të treve dhe ato do e mbaj... Po pëse unë të mua? Jemi 4. Zemar! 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 Për pastrim, për mirak, pastrojmë shpin! Po me mua, që do bëhet? Vazhdem së radurimën? Më dilni që nga shpia u gjendë. Më dilni nga shpia u gjendë! Shpejt! Shpejt! Haj! Aman se bet me nerë, aman. Mere këtë toles, është digestiv. Është i sorbeto. E ishë kjoj mega. Pse, mora Albano? Kishin si dhe dhurata, ishin shpenzuar të hani një gjithë pakëtën. Dhurata, më të takshin si dhurata të hajeri të pakëtën. Po, mi më najsa. Po, le, nuk dua njerës për viteri. Dhe dhurata, oh, të shikot. Andrea, ti e shumë i dashur për festa. Zuar! Zuar! Erdi ku shëririm nga Erseka. Qaj gato, qaj gato. Kam qëtë të këto gjera, më gjumë pa... Ka si në gjithë këto gjera. Nuk, këtë jashtë, më qëron nga shpja. Po kam qëtë dhurata. Nikar me qëtë dhurata. O Albano, o Albano. Më dilë o jashtë, më dhiti. O Albano, ku lele, mos është të stuar mu. Po kam qëtë varë, se të orinë. Që jam që, fondacion babi sion, më qëtë dhurata. Unë e kam rogën 250.000 lek. Qaj, bëdhë më dhurata. Nëse sonte di është vetëm dhe s'ke turp fare të bësh fënda hap dritaren se po na asfiksohesh. Albano, që s'kjo atmosferë? Do të gjej Albano, është vitë rinë. Të vdekur brënda. O Albano, të i shka më të gëzuar, më Albano. Të i shka më të gëzuar. Hajde, hajde. Hajde. Hajdeni gjithë, hajdeni, futu një gjithë brënda, hajdeni. Hajdeni vajza, djemë. Shiko, ajo nuk vdes kur në fakt, si kë, është një, është hit i prodhuar, nuk e di sakt, po sa e që luhet, tani prit, Albano nuk e di këtë, Albano, do luash një këngë që ka mund në mëndje. Urdhëro. Luaje. Hajde. Vitirinë për vitrina. Hopa, pizini celularët që, djepi, hajde. Vinë zemra me dhullon, jana erdi kartolina, për të unë fluturon. Kushe shtyrë të fluturoje, do ma thot me tekstin e saj, ajo vetë do ma tregoje. Zoja dhe zotri, kjo ishte apartamenti Dixna! Ne ju parenderojmë të gjithë që nga kjerim pjedo për gjithë të muaj, për tjetë parenderin nga Shëncia Zemës, qofë një 2018 i mbarë për të gjithë dhe kujdes. Ne e rikthehemi sërish në Mars, në ekranin e Vision Plusit. Dhe i atera, kini parasysh që kjo është vëndu për qeshë dhe ashtë kush. Natë në njërë.